Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Stay Tuned në MCN Televizion, në MCN Radio, në 103.1 FM. Do t'jemi së bashku si çdo të diel tjetër, ora në këtë moment është 9:14 dhe unë sot kam kënaqësi të kem në studion e Stay Tuned një djalë i cili është mjaft profesionist në profesionin që bën, patjetër që ka qenë një djalë ekzekutiv në disa detyra shumë të rëndësishme. Do flasim sot me të për çështjen e pronave. Kam kënaqësi sot të kem në studio në Stay Tuned, Valtrin Pietri, përshëndetje dhe mirë se ke ardhur. Përshëndetje, mirë se u gjetë dhe faleminderit shumë për ftesën. Ekspert për trajtimin e çështjeve të pronës, kjo është tema me cilën ne do merremi gjërë dhe gjatë së bashku. Po përpara se të kalojmë tek pyetje, doja të dija se si ndihesh dhe si duket studioja ime, Valtrin, sepse je për herë të parë. Është herë parë që unë jam këtu në televizorin tuaj, sinqerisht është një studio shumë e kompletuar, edhe ambientet ndihmë se janë shumë të mira. Kështu që komplimente për televizionin edhe për Supermarsin, gjithashtu komplimente për këtë gjë të bukur që ka krijuar. E di pse ju pyeta, sepse unë e di mjaft mirë, edhe kur kemi bashkëpunuar, kur keni drejtuar një institucion, ju i shikoni gjërat me detaj dhe me një sy kritik. Po, jam pak detajist. Kështu që edhe vlerësimi juaj na duhet deri në këtë pikë. Është korrekt dhe është absolutisht një konstatim nga syri im tepër kritik. Zoti Pietri, ju keni drejtuar për një periudhë kohë drejtorinë e hipotekës në atë kohë pa u bashkuar, pa u bërë në një. Edhe kanë kaluar disa kohë, por ne së bashku, ju si një ekspert i trajtimeve të pronave, do prekim dhe do flasim pak për sa i përket disa problematikave të cilat do kanë kohë që ekzistojnë dhe me sa duket akoma nuk kanë arritur të marrin drejtim. Po çka që her pas here edhe ju në drejtimin e këtij institucioni, por edhe kolegët e tu po tentojnë, por megjithatë duket që kanë gërë. Çfarë po ndodh sot me hipotekën ose me aluiznin, e cila tani më është në një? Atëherë sot kemi ASHK-n, Agjencia Shtetërore e Kadastres, ku është bashkimi i dy institucioneve, të hipotekës dhe të aluiznit. Është menduar që bashkimi i këtyre dy institucioneve do të japë një zgjidhje problemeve që kanë qytetarët në trajtimin e pronave dhe dal nga dal, po jep zgjidhje për ditë e më shumë probleme të zgjidhjes së problemeve të pronësisë që kanë qytetarët sot. Mm-hmm. Bashkimi institucioneve është diçka e dur, diçka që duhet bërë, pasi në dy institucionet e mëhershme qytetarët duhet bënë dy korrespondenca. Një herë me aluiznin për të marrë lejen e legalizimit, pastaj vjen tek hipoteka për të bërë regjistrimin e pronës. Sot ata kanë një derë të vetëm, kanë një zyrë të vetëm që është ASHK-ja sot. Mm-hmm. Pra, domethënë vetëm tek ASHK-ja mund të drejtohen. Po, okay. Për trajtimin pronave, po. Nga ana tjetër kemi dhe Adisën, megjithatë do të kalojmë tek pyetja e parë, janë disa shërbime. Da, kemi shërbimet e-Albania. Sa lehtësuese janë për qytetarët këto shërbime për sa i përket plotësimeve të udhëzimeve që duhen për plotësimin e dokumentave në Aluizëm, në ASHK? Atë janë dy momente. Momenti për para futjes së e-Albanias si portal kryesor dhe si dritare kryesore për të marrë një shërbim nga ASHK-ja, përpara qytetarit duhet vinte të takonte punojësit e zyrave të shtetit, duhet të sjellte dokumenta fizikisht, të merrte dokumenta fizikisht dhe kishte shumë ping-pong, që të themi të vërtetën. Tashmë me krijimin e e-Albania, qytetari nuk ka nevojë më të shkojë fizikisht në zyrat e ASHK-s për të marrë një shërbim që ai kërkon, por mjafton një aplikim në e-Albania dhe aty lë gjurëm, pra dokumentit që qytetari aplikon për të marrë, skanohet dhe lë gjurëm në databazin e ASHK-s, dhe pastaj kjo kërkesë, ky aplikim, pra ky shërbim që ka kërkuar qytetari, adresohet punojësit të ASHK-s, varet se ku e kërkon shërbimin qytetari, dhe më pas në back office, pra në zyrat e ASHK-s, përpunohet dokumentacioni dhe përgjigja i vjen qytetarit në e-Albania ose nëpërmjet noterit të tij. Është menduar dhe është vlerësuar shumë pozitivisht kontakti jo fizik, pra qëllimi kryesor ishte të largohesh, të hiqesh kontakti fizik i qytetarit që kërkon shërbimin me punojësin e shtetit, pasi në shumë raste është menduar, por është konstatuar që kjo nxit korrupsionin. Ndërsa kur nuk është më ky kontakt fizik mes qytetarit që kërkon shërbimin dhe punojësit të shtetit, atëherë punojësi është i detyruar që këtë shërbim që kërkohet nëpërmjet e-Albania në online nga qytetari ta përpunojnë. Kujtojmë për të gjithë të teleshikuesit se çdo praktik, çdo shërbim që kërkohet nga qytetari tek zyrat e shtetit
ka një kohë, secili nga shërbimet, nga lista shërbimeve, ka një kohë fizike të përpunimit të dokumentit. Pra një dokument nuk mund të rri pafundësisht pa u trajtuar. Qoftë se flasim për një kartel hart, ata kanë kohën e vet të përpunimit. Dhe në qoftë se për ky shërbim, kalon rafat që mund të jetë 3 ditë, 4 ditë, 5 ditë, 24 orë varet çfarë do shërbimit është, pasi kujtojmë AKSH-ja ofron një gamë të gjerë shërbime, që janë mbi 50 shërbime që ofron për qytetarët. Atëherë punojësi i AKSH-s, i cili nuk e kryen shërbimin brenda kohës fizike të përcaktuar më herë në rregullon e brendshme të institucionit, atëherë ky punojës është në shkelje të kohës së trajtimit të praktikës. Megjithatë ne kemi vënë re që ka edhe shkelje të kohës edhe të kthim përgjigjes së qytetarëve, por megjithatë ndoshta me këtë portalin janë të detyruar për t'i kthyer dhe janë të detyruar se të kemi absolutisht qytetari i lëngjur. Në momentin e parë që aplikon, ka një datë, orë të aplikimit për të kërkuar një shërbim të caktuar. Dhe në qoftë se do kemi një verifikim apo një kontrol të praktikave të hyrje dhe dalje, atë duke qartë nëse shërbimi i ofruar të qytetar ka qenë brenda afatit të vetë ligjor, pra kohës të caktuar nga institucion, nga rregullora brendshme institucionit, është nëse pastaj ka dalje nga afati është një problem. Çfarë sjellin? Çfarë sjell e gjithë ky sistemi që është? I Albania lehtëson shumë ndërveprimin mes qytetarit dhe institucionit. Neve edhe sot, secili nga neve sot e ka në telefonin e vetë celular, ka aplikacionin drejtorin i Albania dhe shumë herë neve kartelat e pasurisë kemi në celular ose një certifikat pronësie e kemi në celular, që edhe kur e shpërndajmë me celular, është më praktike se sa të dërgojmë foto siç bëheshe përpara. Ky dokument ka një vulë elektronike, ka një firmë elektronike, çka jep atij sigurinë juridike. Vlefshmërinë. Vlefshmërinë juridike. Po. Dhe përpara noteret është një dokument që merr rifreskimin e kartelës së pasurisë, mund të kryet më njëherë procedura e transaksioneve të pronës, qoftë qira, qoftë shitje, qoftë edhe kredilëndje në institucion financiar, bank. Ju si ish drejtues i këtij institucioni si e vlerësoni? Është mirë, është bërë një punë shumë e mirë. Do kalojmë tek një temë tjetër e cila është shumë e rëndësishme, ne kemi pasqyruar dhe disa problematika, nëse do quajmë kështu, në Bregdetin e Jugut kemi parë shëmbje. Por nga ana tjetër, duam të dim që procesi i regjistrimit fillestar në Bregdet si po shkon dhe çfarë do të sjelli, a do të shuaj këto probleme mes qytetarëve, pronarëve të tokës, por dhe ata të cilët ndërtojnë aty. Atëherë kjo është një temë shumë aktuale faktikisht. Bregu i Shqipërisë, zona jugore që fillon nga Vlora deri në Sarand, pjesa e Bregut, është një zonë e cila prej shumë vitesh, por pa tjetër së fund, ka patur tepër interes për të zhvilluar nga kompani të ndryshme sipërmarrëse. Kur një sipërmarrës, kur një kompani vjen për të investuar në fushën e turizmit, çka është një fushë strategjike që qeveria shqiptare ka vlerësuar si sektor strategjik turizmin. Pa tjetër që gjën e parë që duhet të pajisin kompania është dokumentacioni për pronën që ai blen apo merr me përqindje apo merr me qera. Faktikisht zona e Shqipërisë bën pjesë në ato pak zona në Republikën e Shqipërisë nuk e ka akoma të përfunduar regjistrimin fillestar. Për të lëshkuar se regjistrimi fillestar është hedhur në sistem i titullit të pronësisë, në mënyrë që ti të marrësh dokumentin e pronësisë me certifikatën që të vjen nëpërmjet noterit tek nëpërmjet të shërbimit të portalit i Albania. Bregu i Shqipërisë dhe disa zona të tjera të Shqipërisë nuk e kanë akoma regjistrim fillestar. Nga AKSH-ja është filluar prej një viti e pak, një punë e madhe faktikisht, ku po bëhet menaxhimi i zonës ose regjistrimi fillestar i zonës, që teknikisht nënkupton vendosjen e të gjitha titujve apo pretendimeve të pronësisë për një parcelë të caktuar, hedhen aty në sistem dhe një herë që këto parcele, këto tituj, këto pretendime hidhen në sistemin e kadastres, aty duket qartë nëse këto prona kanë apo jo mbivendosje, sepse ka pas raste, kemi edhe sot raste, dhe do ketë besoj, që për të njëjtën parcelë, për të njëjtën sasi toke, kemi më shumë se një pretendent. Ky është momenti i parë që krijon mbivendosje titujsh të pronësisë, dhe mbivendosja çon në bllokimin e pasurisë, në kufizimin e pasurisë, dhe si e tillë nuk zhvillohet. Bërja rrisin fillestar për zonën e Dhërmiut, që është bërë vjet, ka qenë një punë e madhe dhe e mirë bërë nga AKSH-ja, dijenin time ka përfunduar si proces, është bërë afishimi, kanë ndalur pretendimet dhe shumë shpejt zona duhet teknikisht dhe sipas një protokolli të brendshëm duhet të kalojë në sistem. Momentin e parë që zona kalon në sistem,
unë du të aqyre kemi një problem më pak në tërsi, sepse pa tjetër që trajtimi pro në Shqipëri, ja thate dhe juve, neve kemi konstatuar gjatë punëve tona, është një problematik shumë e madhe, që në këto 30 vite akoma nuk po gjenë zgjidhjen finale. Por, letë punojmë me teorinë e përjashtimit. Përjashtuam një problem nga tërsia e problemeve që ka ky sektor. Me gjitha të ne përmëndim bregdetin e jugut dhe nuk mund të lëmë pa përmëndur, fakti që ne po flasim për kadastrën, hipotekën, ASHK-n, ka pasur probleme dhe kemi pasur drejtues të ndryshuar her pas here, jo vetëm në qytetin e Vlorës, por edhe në Durrës. Si e keni parë ju si ishtë drejtuesi i kadastrës? Është vërtet që kryesisht kadastrat apo zyrat që janë kryesisht në zonë që ka interesa më të madh, siç është zona e Vlorës apo zona e Durrësit apo zona e Shëngjinit, janë kadastra që janë të ekspozuar në shumë interesa. Dhe aty ka një tendencë më të madhe për të bërë një akses ndoshta dhe abuziv. Prandaj edhe vëmendja e gjithmonë e zyrës qendrore ka qenë e shtuar në këto zyrat e bregdetit. Një problematik që ka hasur shumë kadastra e Vlorës, tashmë ajo është më e stabilizuar se sa dielet themi, por problemi zgjidhet vetëm me regjistrimin fillestar. Njëherë që pronat janë të regjistruara dhe për çdo centimetër tokë ka një pronar legjitim, i cili ka një dokument pronësie, e rifreskon atë sa herë të ketë nevojë, atë problemi duhet të jetë i ezaruar. Dhe pikërisht ky është procesi që po ndodh sot në zonën e Bregut. Dhe kjo ndihmon patjetër edhe investitorët. Si investitorët do vinë, do blejnë tokën, sepse toka. Dhe nuk do të kenë probleme. Toka nuk do ketë probleme, por toka, certifikata e pronësisë është dokumenti numër 1 që duhet nesër pas nesër për të aplikuar për lejen ndërtimit. Kështu që pa patur të zgjidhur 100% problemin e pronësisë dhe pajisjen me certifikatë pronësie, jo me vërtetim hipotekor, siç është bërë deri tani, nuk ka zgjidhje, por besoj që jemi drejt certifikimit final. Në të dy pyetja, çfarë do të sjell vetëm këtë qetësimin që do të përmirësojnë absolutisht klimën e të bërit biznes në zonën e jugut, ku së fundmi ka patur shumë interesa të shtuar nga kompanitë të ndryshme për të investuar në fushën e turizmit. Edhe vetë politika e qeverisë, por edhe kanali Llogaras, tuneli i Llogaras dhe ndërtimi i aeroportit në Vlorë janë vlera të shtuara dhe këto ndikojnë drejt për drejt në rritjen e fluksit të turizmit në zonën e Bregut. Zoti Petre, ju përmendët pak më sipër mbivendosjen. Edhe ne kemi dëgjuar shpesh dhe sidomos gjatë dy viteve kur un kam bërë një program për sa i përket çështjeve të pronësisë dhe kemi trajtuar dhe diskutuar, madje ju kam pasur dhe ju të ftuar në studio. Mbivendosje, çfarë është mbivendosje për të gjitha ata të cilët janë duke na ndjekur dhe si mund ta zgjidhim këtë problemin e mbivendosjes? Atëherë teknikisht kadastra regjistron disa tituj, që është një leje legalizimit, është një vendim gjykate, është një AMTP, akti marrës të tokës në pronësi, është një vendim komisionit. Këta janë titujt kryesisht që regjistron në hipoteka. Duke patur një problematik në hartët e vjetra dhe hedhjen e disa titujve në të njëjtën parcel, këtu është konstatuar dhe këtu krijohet mbivendosja. Mbivendosja zakonisht ose zonat janë të ndarë në zona katastrale, të cilat kanë edhe probleme hartografike. Po. Kjo paralel zgjidhja e problemit të mbivendosjes shkon paralel me regjistrimin fillestar që ne më përmendëm më herët, që kur të bëhet regjistrimi fillestar, do dalin në pak ku janë mbivendosur. Në këtë moment zyrtari i kadastrës e konstaton mbivendosjen, i vendos kufizim dhe njofton palët që juve mbivendoseni për këtë sipërfaqe me këto pronar të tjerë. Pastaj kemi zgjidhje ose të tipit bilateral kur dy palët bien dakord për një deklaratë notariale dhe zgjidhje ose pastaj është gjykata, organi financiar që zgjidh edhe mbivendosjen. Por veç regjistrimi fillestar paralel punohet edhe me një procedurë përmirësim përgjithësimi që tashmë një traditë dhe ka prej vite që bëhet në ASHK. Procedura përmirësim përgjithësim, pra sistemohen kufit. Nëse do riktheheshim në kohë, bani mend ndonjë problematik të tillë, të cilët jeni hasur her pas here për mbivendosje ndoshta edhe për problemet hartografike se në fund të fundit ishte e tillë e gjetur në tryezën tuaj. Për çdo punonjës të zyrave të kadastres, problemi mbivendosje është problemi numër 1 që ata hasin vazhdimisht njëri me tjetër. Ky është një problem faktikisht i trashëguar që nga momenti fillestar pas viteve 90,
kur për herë të parë u bë regjistrimi fillestar në Shqipëri, diku në vitin 94 filloi regjistrimi fillestar, dhe mos bëra mirë hartave të atyre viteve si edhe këto probleme sot. Por neve nuk duhet absolutisht të ngushtohemi me faktin që e kanë bërë keq ato dhe le të vazhdojmë edhe neve në këtë rrugë. Prandaj janë edhe procedurat e brendshme si regjistrimi fillestar, ashtu edhe përmirësim përditësimi, i cili çon kufit në kufit e vet natyral. Se kemi shumë raste që kemi dëgjuar që shtëpinë tjetri, qytetari, e ka okay, e posedon okay, e gëzon i qetë, por ama në dokumentat, në hartat e kadastrës rezulton e spostuar hartografikisht në rrugë ose mbi vendosje me kumshiun në gjithë. Pra, në shumicën e rasteve, ose po thuse në të gjitha rastet, mbi vendosje është fiktive, që do të thotë duhen sistemuar letrat në zyrë të kadastrës, në mënyrë që qytetarët të pajisin me shërbim të rifreskohet dokumente pronësisë apo të bëhet bashkim pasurish për të bërë një sheshme të madhe për ndërtim. Si paraqitet në ditët që ne flasim sot problemet hartografike? Fakti që ju keni dhe një zyrë konsulente tani më edhe jeni në kontakt me qytetarin. Në fakt është bërë një studim me një grup inxhinierësh të zyrës qendrore dhe është konsultuar e gjithë hartografia e Shqipërisë dhe është bërë një hartë e problematikave, këtë hartë të problematikave, të zonave që kanë spostime hartografike, është sot në zyrën qendrore të ASHK-s, në dijenin time po bëhet një plan pune për ta sistemuar këtë veprim, por gjëja parë është bërë identifikimi i problemit, është një problem i identifikuar tashmë. Tani duhet një punë shumë e madhe, duhet të thënë, nga institucioni për ta zgjidhur një herë mirë problemin e mbivendosjeve, qoftë me përmirësim përditësim, qoftë me regjistrim fillestar. Për të gjitha ata të cilët janë duke ndjekur në këtë moment, sot që kanë ndryshuar dhe pak sistemi mënyra se si dorëzohen dokumentat, në rast ata kanë probleme me pronën e tyre dhe në rast ata duan të regjistrojnë pronën sepse nuk e kanë të legalizuar, çfarë duhet të bëjë qytetari në ditët e sotme, zoti Pietri? Unë mendoj që shqiptarët, qytetarët që posedojnë një pronë sa të vogël, në këto kaq shumë kohë që kanë kaluar dhe nuk e kanë zgjidhur problemin, janë tepër familja. Unë kam takuar qytetarë që kanë ardhur në zyrat tona për probleme të tyre të ndryshme që janë shumë familjar me problemin dhe në shumë raste të duket sikur flet me një koleg. Sepse vitet e tëra në trajtimin e pronës apo në zyrat që kanë vajt kanë mësuar dhe kanë konstatuar dhe kanë kuptuar kush janë problemet reale. Sot janë shumë të thjeshtë këto gjëra. Mjafton ti drejtohesh qoftë faqes zyrtare, qoftë edhe një kërkesë për informacion dhe të vjen informacion kohë reale, kush janë hapat që duhet bëjë një qytetar për të përfituar, qoftë një leje legalizimi apo leje legalizimit, pa kush posedon sot një leje legalizimi në dorë, ka shumë të thjeshtë e aplikon atë për regjistrim në ASHK. Absolutisht punojësi e trajton dhe nëse leja i plotëson elementet dhe kushtet, pajisit me certifikat pronësi. Nëse mungojnë disa element, i vjen një këtim përgjigje ku e orienton drejt. Pra sot kemi orientim shumë të drejt institucionit tek qytetari. Çfarë duhet bërë? Me qita dhe ne po flasim që, okej, kemi të gjitha këto drejtime, ama kam dëgjuar shumë qytetarë që akomat se kam marë, kam bërë aplikimin, po se kam marë lene legalizimit, dhe duhet të di, sa është koha që qytetari duhet marë një këtim përgjigje nga institucioni. Koha është përcaktuar shumë mirë në aktet e brendshme të institucionit. Po. E vetëm gjë që mund të them që koha nuk është pafund e pritjes. Ka dhe nuk i ka shumë të gjata fatet. Okay. Mund të mirë kuptoj një tejkalim kur kemi të bëjmë një fluks të shtuar apo me një problematikë të madhe, por ky mirë kuptim është vetëm për një kohë të caktuar. Pjesa tjetër është shumë qartë e sankcionuar sa është koha fizike e përpunimit të një dokumenti në zyrat e shtetit. Qytetari duhet të ketë në vëmendje certifikatën familjare kur dorëzon dokumentet apo jo? Edhe certifikatën. Varet çfarë shërbimi kërkon. Varet çfarë shërbimi kërkon. Sepse nëse kërkon për të regjistruar, thamë janë disa titujt që regjistrohen, një akt i marrë tokën në punësi, një vendim gjykate, një vendim komisioni, një leje legalizimit. Këta janë 4 nga
5 tituj që nga kriteriet që do të ndihmojnë nga tituj që duhet të pajisim me le, me certifikat pronësie. Dhe secili prej tyre ka të ndryshme këto kritere. Do doja sërish të vazhdoja për të folur për regjistrimet, sepse dua të di në këtë moment, jo vetëm unë, por edhe teleshikuesit, sa përqindje e Shqipërisë nuk e ka përfunduar akoma regjistrimin fillestar. Domethënë, në çfarë përqindje jemi të regjistrimit? Rikthehemi tek pika më dopt që ka sot sipas gjykimit tim ai institucion, se e tham, një herë që bëhet mirë regjistrimi fillestar, regjistrohen të gjithë titujt e pronësisë, pajisim me certifikat pronësie. Pastaj ASHK-ja kthehet në një magazin dhe jep shërbim në mënyrë të vazhdueshme dhe të shpejtë për qytetarët. Po. Sipas një studimi që është bërë pranë këtyre zyrave, rreth 20% e Shqipërisë, kanë qenë shifrat e viteve 2018-2019, nuk e ka pasur përfunduar regjistrimin fillestar, ku në këto 20% të atyre 3 viteve, besoj tani do të jetë më pak shifra sepse institucioni ka vazhduar, është bërë punë, është bërë regjistrim fillestar, dhe kjo shifër shkon drejt zeros, ka tendencën patjetër duke punuar të shkojnë drejt zeros, siç duhet të shkojnë praktikisht. Kryesisht janë zona e Bregut, janë Alpet e Veriut të Shqipërisë, janë disa zona malore që nuk e kanë akoma të përfunduar regjistrimin fillestar. Pra, do më thonë, kemi edhe një numër, një përqindje të konsiderueshme. Që është po shkon drejt zeros, pra me punë, me planifikime të institucionit, kjo është një procedurë të dalë nga dalë, po vjen drejt mbyllit, drejt përfundimit. Kush janë konsumatorët më të mdhej të ASHK-s, zoti Pietri? ASHK-ja sot ofron mbi 1 milion shërbime po. Në vit. Kjo është një shifër shërbime që nga 2013, deri sot që flasim është për ditë më shumë në rritje. Për informacionin tuaj, në vitin 2013-14, numri transakcioneve që ofronin këto zyra, në 2013-14 ishin rreth 550.000 shërbime të tjera në vit. Po. Të shpërdarën gjitha zyrat e vendit. Sot këto shërbime janë mbi 1 milion. Pra është gati dyfishuar numri shërbimeve që japin këto zyra për qytetarët. Kjo një farë mënyrë mund të mirë kuptoj deri diku, përsëri deri diku edhe disa vonesa, që edhe ato duhet marrë masa ose të zgjatet afati, pra mund të jetë e sankcionuar në rregullon të brendshme, ose të shtohet numri i punojësve, ose të kalojmë në digitalizime, ose të kalojmë në sisteme, në mënyrë që afati përcaktuar në rregullohet, të zbatohet dhe të mos diskutohet. Më konsumatorët kryesor të shërbimeve të ASHK-s janë patjetër është qytetari, ne kemi renditur gjithmonë të parin qytetarin, duke dhënë rëndësi të veçantë, por janë grupi interesi noteret, bankat, përmbaruesit, avokatët. Ka dhe institucione shtetërore, siç është Vettingu për shembull, që ka nevojë për një korrespondencë të shtuar dhe të shpejtë për të marrë informacion për statusin e pronave apo për pronësinë që posedojnë objekti i punës së tyre. Këto janë 4-5 kategoritë kryesore të përfitimit të shërbimeve. Ne kryesisht kemi pas zhvilluar edhe tryeza me këto grupe interesësh. Po. Grupi interesit, tryeza të tipit që duke i pyetur, duke konsultuar ku çalon puna jon, neve orientonin më drejt edhe politikë bërin ton të brendshme në mënyrë që t'i japim më shumë dhe më shpejt dhe më me cilësi informacion dhe shërbim këtyre konsumatorëve. Shërbimet online, ju zoti Pietri, si vlersoni dhe si kanë ndikuar ato në marrëdhëniet shtet-konsumator? Para pak ditë doli një klasifikim që është bërë shërbimeve online që Shqipëria ofron. Kemi një rritje të cilësisë së ofrimit të këtyre shërbimeve. Shqipëria nga një vend fundor është rritur goxha lart në klasifikim, madje kur pash edhe atë klasifikimin kishim lënë vende prapa dhe vende evropiane, qofsi Italia, qofsi Kroacia apo vende të tjera të rajonit. Unë patjetër e vlerësoj jashtëzakonisht shumë dhe duhet shkuar drejt shërbimit online, patjetër që ka problematika të veta, patjetër që ka një lloj, është një kulturë e re në organizatën shtetërore. Sepse akoma ne kemi punonjës që janë tek klasikja, merre letrën, konsulton letrën, çojë letrën, shkon në arkiv, hap një letër, mbyll një letër. Edhe kjo letra ka një kohë të vetën të presë, duke e konsumuar, duke e prekur për 100 vite, më shumë se 100 vite, detyrimisht dëmtohet. Po.
Kurse kur është online dhe kur është në sistem dhe ti konsulton drejt për drejt sistemi për të marrë një vendim ose duhet të shtuar një inscript në regjistrin që plotëson edhe fizikun por plotëson edhe pjesën e digjitale, atë kemi për shpejtim të procedurave. Mos të harrojmë të themi që online-i shkon paralel ose duhet të punohet paralel edhe me një arkiv digjitale. Pra institucionet sot duhet të kalon një digitalizim. Për shembull, ASHK-ja ose ish hipoteka, le të themi, ka rreth mbi 45-6 milion dokumenta që datojnë nga krijimi i shtetit shqiptar deri në vitet e fundit. Të gjitha këto dokumenta janë për arkivat, 35 arkivat tona, por duke kaluar dhe në format digital, neve u ashtojmë edhe sigurinë juridike, u ashtojmë edhe jetëzgjatjen, pasi e thame, një dokument i viteve 1925-30 një regjistër, që ka gati 100 vite që përdoret, detyrimisht konsumimi, përdorimi, hapja, mbyllja, çfletimi e konsumon dokumentin. Dhe kemi parë dokumenta që mbase edhe mund këtë të cenuar. Humbja është një problem tjetër. Ka edhe dokumente që kanë rezultuar shpesh herë në këto institucione që nuk figurojnë. Ky është një problem. Ky është një problem shumë i madh. E kemi cekur edhe ne përpara, është hasur edhe tani në një kontroll që është bërë në ASHK-n Durrës. Humbja e dokumentacionit. Kemi dëgjuar prapë veç mbi vendosjes nga shqetësimet, ankesat qytetare, jemi përballë edhe me ankesën kanë humbur dokumentat. Kanë humbur dosjet e tyre. Dosjet, por dosjet dokumentacion, dosjet ka humbur dokumentacion brenda. Çfarë ndodh? Ka humbje që mund të ndodhi humbje për shkak të pakujdesisë, që prapë janë të pajustifikueshme për qytetarin, se qytetari kur vjen të depozitojë një dokument pranë institucionit, po. ASHK-ja është një bankë, pra arkivat e ASHK-s janë një bankë në vetvete, por kemi patur raste kur edhe humbjet kanë qenë të qëllimshme. Duke u nënshtruar procedurës së digitalizimit, e gjithë arkiva kalon në format digital, atëherë edhe po të humbin kopja fizike, kemi kopjen digitale, që është një duplikat, le të themi, dhe është i ruajtur me kushte të larta sigurisë, mbrojtje kibernetike, e tjera tjera. Janë inxhinierët IT pastaj që bëjnë edhe praktikën apo vendosin protokollin e ruajtjes së dokumentit. Kështu digitalizimi është një tjetër shpëtim që shkon paralel me shërbimin online, është digitalizimi. Po, kam përshtypjen që jemi akoma në fillesat e saj. Jo, digitalizimi është filluar si procedurë. Ky është një orientim jo vetëm për ASHK-n, por për të gjitha institucionet shtetërore. Të gjitha arkivat dal nga dal, po kalojnë në digitalizim. Ky është një detyrim. Le të themi që çdo drejtues institucioni arkiven e tij të planifikoj buxhetin, të planifikoj të bëj një plan veprimi dhe për mendimin tim unë këshilloj që arkivat të kalojnë digitale. Do ndalim e pak tek rivlerësimi. Çfarë sjell zoti Pietri? Dhe afati është deri me datën 31 prill. Rivlerësimi është një procedurë që qeveria e bën çdo 4-5 vite, 6 vite, varet edhe sipas kërkesave, po sipas momenteve të caktuara që gjykohet dhe vlerësohet nga qeveria për të bërë rivlerësimin e pronave. Rivlerësimi është në kuptimin e parë të fjalës një formalizim drejt vërtetës i pronave. Ne e dimë, nuk është as sekret, as nuk është se po e themun për herë të parë, është thënë dhe stërthënë që vlera e transaksioneve të pronave në shumë raste nuk ka qenë në vlerën e caktuar të tregut. Por çmim tjetër ka patur në dokumentacion, në letër, në kontratën e shitjes dhe çmim tjetër ka patur realisht. Kjo është një mundësi e artë që u jepet pronarve, posesuesve të pronave, që duke paguar 1-3%, ato mund të aqen pronën nga vlera e kontratës së fundit që ka patur ajo pronë, për të asjetë në vlerën aktuar, në vlerën e tregut praktikisht, dhe për parë diferenca ishte 15% paguaj e ti në tatime në shtetë, si që njifet dhe ndryshe, për diferencen për vlerën e shtuar. Tani, shteti jep një mundësi pronarit, që kundrejt 3%, ato mund të qënë pronët e vetë mund të qënë në vlerën e tregut. Dhe pse këshillohet për të bërë ky veprim, ky operacion? Këshillohet sepse qytetari njëherë që e qënë pronën në vlerën e tregut, nëse nesër pas nesër ka plan për të shitur atë pronë, e shet në vlerën e tregut,
dhe nuk paguan më 15% në shtet e parë dhe e dyta, i gjithë transaksioni është i deklaruar. Mm-hmm. Por kjo qënë drejt formalizimit, qënë drejt normalizimit të transakcioneve të ndryshme që bëhen çdo ditë. E thamë, kanë qenë 500.000 transakcione 2013-2014, jemi në mbi 1 milion sot. Për të gjitha, fishuar numri transakcioneve. Për gjitha ta pronarë të cilët janë duke në ndjekur, afati është? Për afati është 31 prill, jemi drejt përfundimit, por është një afat që është tyrë, sepse ishte fillimisht në fund të dhjetorit, që ose jam i sakt. Pastaj u pa që kishte një fluks, një kërkesë të shtuar për këtë lloj shërbimi dhe u mor vendimin për të shtyrë dhe për të dhënë një mundësi e dytë qytetarëve për të bërë vlerësimin e pronave të tyre. Çfarë ndodh sot me objektet shtetërore të cilat janë jashtë përdorimit? Kujtojmë që shumë institucione, qoftë qendrore, qoftë vendore, qoftë institucione varësie, në asetet e tyre kanë edhe disa prona. Dhe mund të kenë prona që i kanë në shërbim dhe funksion për misionin që kryejnë, qoftë zyra, qoftë magazina, qoftë uzina, por me kalimin e viteve shumë prona kanë dalur nga përdorimi, pasi kanë ndryshuar, qoftë ekonomia, qoftë prodhimi i vendas kanë ndryshuar, dhe kjo ka bërë që shumë prona, shumë fabrika kryesisht të industrisë së para viteve 90 kanë dalur jashtë përdorimit dhe sot institucioni kanë në inventarin e tyre, kanë në përgjithësi administrimi si administrator, pasi pronar shtet është ministri i ekonomisë së vendit, por janë të amortizuara. Shumë e qartë. Kështu që kjo është kjo status i tyre sot. Ju, çfarë këshilloni nga ana juaj, po, përse i përket këtyre të re institucioneve? Ne kemi shumë asete në të gjithë Shqipërinë, që administrojnë qoftë nga pushteti vendor, qoftë nga pushteti qendror. Një pjesë e tyre kanë humbur qëllimin dhe funksionin për të cilin janë krijuar në vitet e mëhershme. Por, me qenë se privati, biznesi, kompanit, janë një hap për para, pra janë më në kërkim të pronave, të tregjeve të reja, kanë mundësi që privati të marrë dhe të investojnë dhe të zhvillojnë këto prona. Mm-hmm. Për këtë, qeveria, 2014 kemi vendime këshit të ministrave të enfitaos, ose një euro kontrata, kontrata famshme, një euro kontrata. Kjo është një VKM që si për marsit, pasi ka identifikuar pronë shtetërore, dhe pasi kjo pronë shtetërore e ka humbur qëllimin dhe misionin dhe funksion për të cilin është krijuar dhe del jashtë nevojave të institucionit dhe nuk cënon dhënia e kësaj pronë, nuk cënon nevojat operacionalitetin e institucionit, kjo pronë fare lehtë mund të trajtohet për të dhënë në enfiteoz, për në kontratë zhvillimi me një euro kontrata dhe të merë nga një sipërmarrës. Vendimi i Këshillit të Ministrave 54 i 2014, por i ndryshuar disa herë, i përditësuar disa herë, në vetvete jep mundësinë që kompania të marrë një pronë, ka disa kushte që të marrësh kontratën enfiteoz, janë disa kushte që kompania duhet të plotësojë, që është niveli i investimit, ka një sasi minimale të investimit që ti duhet të bësh në këtë pronë, ka një sasi minimale të punojës që ti duhet të punësosh. Dhe me këtë VKM qeveria ka synuar të ulë papunësinë, sepse qoftë se një qytet të caktuar apo në Tiranë kemi një sipërmarrje të tillë, numri punojësve do të jetë nga zona. Kështu që në atë zonë e lufton problemin social që është papunësia. Një, e dyta është niveli i investimit. Se detyrimisht ato janë ndërmarrje, janë objekte të shkatruara. Aty thjesht në shumicën e rasteve përdoret vetëm trualli ose objektet janë tepër të amortizuar, por ka raste që edhe objektet janë rikthyer në normalitet. Por kjo kërkon shumë para, kërkon shumë investim. Dhe investimi i parave në këto godina sjell edhe një çarkullim të ekonomisë, sepse do blet hekur beton, çimento, xhama, tavolina, karrige, pra do kemi investim. Dhe ky është çarkullimi i ekonomisë që është menduar të bëhet. Po këto prona shtetërore, a i kanë certifikatën e prëndësisë? Kjo është një pyetje shumë e bukur. Siç e tham, pra, me një vendim të Këshillit Ministrave, ndër vite, këto 32 vite, pronat i kalojnë në përgjithësi administrimit institucioneve qendrore apo institucioneve vendore. Kjo VKM, ky vendim i Këshillit Ministrave, që kalon në përgjithësi administrimi një pronë nga institucioni A në institucionin B, një ndër pikat e vendimit të Këshillit të Ministrave ngarkon institucionin për të marrë me pajisjen me regjistrimin e këtyre pronave në ASHK në përgjithësi administrimit të institucionit. Normalisht është bërë
regjistrimi pasurisë shtetërore, por është konstatuar që në disa raste, nuk është bërë regjistrimi i pronave në ASHK. Madje kam edhe një ftesë për drejtuesit të institucioneve që ta shikojnë një herë këtë pjesë, sepse ka rezultuar që shumë institucione për neglijencë, për një pa informacion nuk janë regjistruar në ASHK. Kështu që aty kemi marrëdhënien shtet me shtet, pra aplikohet një vendim këshillit ministër pranë ASHK-s që prona të kaloj në përgjithësi administrimit të institucionit administrues. Dhe mendohet që mund të merren vesh më kollaj. Për mendimin tim është i soj, sepse është shërbim dhe shërbimin këto zyra e ofrojnë si për qytetarin, privatin, ashtu edhe për shtetin. Po kur është shtet me shtet, sigur ka një lloj sensibiliteti. Po pra, ka një lloj sensibiliteti, po ja një pronë për shtetin. Se kanë gërë tek qytetari, kurse tek shteti thonë, mos e shteti të shpesë. Shpesë do ministri, se don shpesë është urdhër. Duhet të ndalem sërish, ju e përmendët edhe e prekëm, po digitalizimi i arkivave të kadastrës. E di pse, domethënë, e përmend ka shumë shpesh sepse fakti që ne kemi punuar për një periudhë kohë gjatë dhe dim problematikat që ka shfash ky institucion. Edhe në momentin që ne ky institucion i plotson të gjitha këto kritere, edhe kemi funksional digitalizimin, besoj që çdo gjë të funksionojë mirë. Nuk e di nëse jeni në të njëjtin mendim me mua. Absolutisht, madje një ndër planet tona të veprimit ka qenë digitalizimi i arkivave. Veç për shpejtimin e procedurave tek qytetarët, po bëjmë një analizë SWOT avantazhe, disavantazhe. Disavantazhe nuk ka fare digitalizimi. Tek pjesa avantazheve, neve kemi renditur gjithmonë, e para ofron shërbimin më të shpejtë. E dyta, kemi të bëjmë me sigurinë e përjetshme të dokumentacionit. Pra nuk e dëgjojmë fjalën ka humbur dosja, nuk e dëgjojmë fjalën nuk po gjen dosjen. Dhe mos gjetja dosjes lë të nënkuptojnë një situatë jo të mirë në zyrat e shtetit. Një tjetër gjë shumë pozitive digitalizimi ka ASHK-ja sot me ligj u jep informacion disa institucione, që është prokuria, është gjykata, është policia, është vetingu shtuar së fundmi, që janë institucione lizbatuese që në punët tyre të përditshme duhet të marrin informacion çfarë pronash kanë qytetarët që janë nën vëzhgimin e tyre për të kuptuar pronat ku i kanë, sasia pronave që ato kanë, sepse mund të jenë objekte të ligjeve të ndryshme. Sot që flasim, kjo procedurë kryet mandi një korespondence ku një agjenci lizbatuese e ngarkuar me ligj për të patur informacion nga regjistrat e ASHK-s, sot duhet të bëjë të drejtohet me një shkresë zyrtare institucionit. Kjo shkresë të proponohet në zyrat e shtetit aty. Dhe ti kthehet përgjigje që për sa juve keni kërkuar janë konstatuar disa prona në emër të qytetarit X apo të familjarëve të vet. E para kjo kërkon një kohë fizike relativisht të mirë, të gjatë. E dyta, shumë informacione që këto institucione kërkojnë janë edhe sekret. Dhe duke rrjedhur informacioni, mund të ketë raste që qytetari që është objekt i punës së organeve lizbatuese mund të njoftohet, që të thash, aty kalon disa haka, kalon disa punonjës, informacioni është i ekspozuar tek të gjithë, mund të rrjedhë informacioni dhe personi objekt i informacionit mund të bëjë tjetërsim të pronave. Ka ndodhur raste të tilla. Ndërsa, një herë që neve bëjmë digitalizimin, këto institucione lizbatuese, të ngarkuara nga ligji, për të patur informacion nga regjistrat, mund të jepet një akses në regjistrat e ASHK-s, si pas modelit read only, pra të kjenë të drejt vetëm për të lexuar, jo për të bërë ndryshime e ditë, jo për shtuar, jo vetëm akses për të patur informacion. Po. Dhe ky akses nga institucionet lizbatues, themi prokuria, themi parandalimi i pasimit parave, apo një institucion tjetër që ka interes për të patur informacion për një qytetar, futet nga zyra e ti, ma në të një username-i, në regjistrat e ASHK-s dhe aty shikon objektin e tij të punës, çfarë pasurisht ka. Dhe këtu kemi kohën e shpejtë të marrjes informacionit, mos rrjedhjen e informacionit, e cila më vonë thash
çon në tjetërsin pasurish dhe bën të vështirë kapjen e pronës në momentin e parë që ikën nga objekti i kërkimit. Kështu që digitalizimin neve vlerësojmë shumë lart dhe është një proces që duhet bërë sa më shpejt tjetë mundur. Tani vlerësimet i dëgjuam, por a do të realizohet e gjithë kjo, zoti Pietri? Nuk është e vështirë. Eksperienca tashmë nuk duhet të mësojmë nga eksperiencat e vendeve jashtë. Këto eksperienca tashmë janë këtu në Shqipëri. Unë do të ishte vetëm një rast krahasimi, që për mendimin tim është histori suksesi dhe model që duhet huazuar, duhet konsultuar, duhet marrë si bazë, është arkivi qendror i shtetit. Ti sot shkon aty, bën një kërkesë për aplikim, aplikon dhe merr informacionin dhe informacionet e pronësisë apo informacionet e tjera janë të ruajtura shumë mirë aty. Mm-hmm. Kërkon me emër, mbi emër, atësi, me disa fjalë çelës, që është viti lindjes, certifikat, disa të dhëna teknike, mm-hmm. domethënë, që personalizojnë personin dhe funksionon. Po. Kështu që është një histori suksesi dhe nuk ka pse ka edhe shumë institucionet e tjera që janë në digitalizim e sipër. Kam lexuar, kam parë së fundmi. Kështu që nuk është as pak e vështirë, është thjesht pak vullnet i mirë, pak vullnet i mirë dhe asgjë tjetër. Për ASHK-n, megjithatë, mendohet që do të jetë një super zgjidhje. Është. Dhe është vlerësuar shumë lart si zgjidhje. Madje kjo klasifikon mirë Shqipërinë edhe në doing business. Okay. Kur bëhet klasifikimi i Shqipërisë, të gjitha këto shpejtësia e ndërveprimit dhe kthimit të përgjithë nga qytetari tek institucioni, shpejtësia e kthimit është një barometër i punës së qeverisë, së institucioneve dhe klasifikon lart ose poshtë Shqipërinë në të bërit biznes. Mirë, për të gjitha ata të cilët janë duke na ndjekur në këtë moment, do donim të jepnim disa këshilla zoti Pietri, sepse ju jeni ekspert. Çfarë duhet të kenë parasysh, sepse ka dhe nga ata qytetarë të cilët ndoshta nuk e kanë bërë asnjëherë aplikimin e shtëpisë tyre, nuk kanë aplikuar për të marrë. Në fakt kjo është një problem që ne kemi hasur shumë pronën. Kemi qytetarë, mm-hmm. që i kanë pronat e tyre, i posedojnë pronat e tyre, ka një dokument që mund t'ja këtë lënë jati, ose edhe gjyshi tyre, atë dokumentin e majnë në shpi, dhe fizikisht prona është tyreja, por ama në regjistrat e ASHK-s rezulton shtetë. Që dokumenti pronësisë, qoftë një vendim komisionit, qoftë një vendim gjykate, qoftë një leje legalizimit, nuk mjafton vetëm ta mbajmë në sirtar në shpi. Siç kemi pasur plot raste, prona shumë të mira, ku qytetari e mbante dokumentin në shtëpi. Jo, ky dokument duhet vinë dhe të aplikohet pranë ASHK-s. ASHK-ja është magazina e madhe dokumentacionit të pronës në Republikën e Shqipërisë. Sepse prona në vendin shumë të mira, kur ka ardhur momenti për të zhvilluar, që ka një supermarket për të mbledhur 7-8 prona në një lagje, dakord, me të drejtë qytetari thosh, kjo është prona ime, ma ka lënë baba. Mm-hmm. Por ama duhen dokumente me shku tek noteri, apo me shku tek bashkia të marrësh lejen e ndërtimit. Nuk mjafton më ma ka lënë baba. Një kjo, e dyta, duke mos u aplikuar kur për regjistrim, ky dokument pronësie që ato kanë në shtëpi sot, lë hapësira të ndryshme edhe për veprime të tjera. Për tjetërsim. Edhe. Mm. Kështu që është një detyrim. Është një detyrim. Madje edhe në ligjin e vjetër, edhe në ligjin e ri, kush e aplikon një dokument pronësie, një titull pronësie, kush e aplikon 30 ditë, pas 30 ditëve, pra ka një job. Dhe ligjë vendës ka menduar që duke vendosur job këti, qytetarit neve e motivojmë që atë të aplikojnë 30 ditë e parë nga momenti profitimit të këti titull. Për të ndërgjësuar. Pra, ata nëse nuk aplikojnë për 30 ditë? Përveç, po, e këpa tjetër, gjoba është, sepse e thot ligjë, në qovë si lëshimi i le i titullit të pronësisë, ka një datë lëshimit. Mm-hmm. Dhe në 30 ditë e para, është pa gjobë. Pas 30 ditë vendosur një gjobë, si për të sensibilizua, po për të detyruar disi që ullë, shkoj ta aplikoj për regjistrim sepse do kem penalizat. Do kem gjë. Pra kemi hasur në masë, në gjithë Shqipërinë kemi patur këtë problematikë që qytetari atë dokumentin e ruan ndoshta viteve 40, viteve 30, viteve 20 dokumenti e ruan si gjë të shtetë, mund të ishte një 2-3 çese, kështu, me gazetë dhe thotë jam pronar. Po atje je pronar, po pronar je kur pajisesh me dokumentin pronësisë. Do të jesh ekzekutiv, duhet të marrësh. Duhet të aplikuar dhe atë merr një dokument final që është certifikata e pronësisë. Ky është dokumenti final i një prone.
Fakti që ne flasëm në ditë e sotme, mund të përmëndim që sigur janë radhuar radhët në institucionet AŠK-s me Adisën edhe me shërbimet e reja online. Megjithatë, për të gjitha ata të cilët janë duke na ndjekur në këtë moment, dhe ndoshta mund të kenë një pyetje të tillë. Çfarë ndodh me ata të cilët nuk kanë realizuar ose kanë çelje trashëgimie që nuk kanë shkuar për të regjistruar apo për të regjistruar pronën e tyre? Çelja e trashëgimisë bëhet tek noteri. Kjo është rregulluar me ligj, me ligjin e noterisë. Pastaj nga momenti që çelja e trashëgimia tek notari aplikohet në AŠK për të shkuar pjesët akuzës sipas çeljes që është bërë. Por nëse një pronë baba e lën në pjesë të barabarta pa testament, por kemi çelje klasike, ajo shkon dhe aplikon ajo pronë, një shtëpi, një tokë, një pronë, çfarë do të thotë, ajo ndahet në pjesë të barabarta sipas trashëgimtarëve të ti. Këta e veprime, pra, e vetëm ftesë mund të bëjë, sepse rastet janë të pafundme. Ja, dhe janë të ndryshme. Janë të ndryshme, nuk e ngjan rasti rastit. Por ama, duke thënë që kush ka sot një dokument pronësie në shtëpi, një titull pronësie që nuk e ka aplikuar asnjëherë në AŠK, në hipotekë, siç është mësuar të njëjtë institucion, duhet urgjentisht të shkojnë të aplikojnë për regjistrim. Pase punojnë si hipotekët, du të orientojnë drejt atë. Po, aplikimi juaj u pranua dhe u pajisit me certifikat pronësie, nëse çdo gjë është shumë e pasur, ose nëse në këtë dokumentacion që është aplikuar, mungojnë disa dokument, një plan lëvimi, një certifikat familjare, apo një dokument tjetër që vlerëson juristi i kadastres, i kthehet për gjë më rapid, dhe qytetari shkon, plotëson dokumente kërkuar më herët, i riaplikon dhe në kushte normale nuk duhet të ketë më korrespondencë, por duhet të pajiset me dokument pronësie. Pa, kjo është vetëm ftesë që mund të bëj. Kush ka dokumenta dhe titull pronësie, ti aplikojnë më një herë në Zoti Petri, po për ata, të cilët janë duke menduar për blerje një shtëpi, çfarë duhet të kenë kujdes? I vetmi kujdes që ato duhet të kenë është siguria juridike, që ajo pronë që një familje, një qytetar po kërkon ta blejë apo ka gjetur për ta blerë, ne kemi patur raste para shumë viteve në fakt, fatmirësisht nuk janë përsëritur së fundi këto raste sepse u rregullua me ligj kjo pjesë. Që një pronë shiteshe më shumë se një herë, dy herë, tre herë, katër herë, dhe kemi patur plot raste ku i njëti apartament nga ndërtusa mashtrues me kuptime plot të fjales, shumisa për tyre kanë shkuar edhe para drejtësis për mashtrim, e kanë shitur dy drejtë në njëtën pronë. Dhe kjo ka qenë një problem shumë i madh neve, si zyra jemi hasur me një problem shumë të madh, sepse nuk je ti ai që ndan kujt i takon prona. Janë disa rregullore tonë të brendshme, që është për parësia në regjistrim, kush aplikon i pari, një titull pronësiet, e regjistron ai të akord të shtërgulluar në pjesën tonë të brendshme, por për të patur qytetar një siguri juridike, mjafton një kontakt me notarin e tij të besuar, dokumenti i pronësisë që ka një certifikat pronësiet, rifreskohet, pra vjen kartele freskët e pasurisë nga AŠK-ja, që t'jep statusin juridik aktual, prona është e lirë, prona ka një barë hipotekore, ka një kredi, ka një kredilënje, ka një penglënje dikun, se kemi i dhëdhe i rastës që mund të... Se thame pra, janë dy fishuar numre i transakcionet. Gjitha të transakcionet qënë edhe në... Po për gjitha ata të cilët ndoshta nuk po kërkojnë të blinë apartament, po tokë, si që bëjnë shumica shqiptarve për të ndërtuar diku? Është njëta praktikë, se prona është një, pastaj, është e llojit apartament, është e llojit arë, është e llojit truad, është njëti veprim që je punojsi nga brenda zyrave. Pra, rifreskimi, kjo është një veprim bazik që bën noteri nëpërmjet portalit, nëpërmjet portalit komunikimit që ka sistemi noterisë me AŠK. Patjetër, po, në rast se toka nuk është në pronësi dhe qytetari tenton ta blej pa dokumenta këtë tokë. Kemi rastin të blerjes së drejtave reale. Çfarë duhet siguroja? Duhet të shkojë dhe të interesohet nëse në këtë tokë ka ndonjë plan vendosje apo ka ndonjë projekt? Mund të kërkojnë një status juridik, një plan rilevimi të caktuar. Kjo është pak teknike si bisedë, jo gjithë mund ta kuptojnë. Por ka raste që me një plan rilevimi ti merr statusin juridik të pasurisë. Është shtet, mund ta ketë në përgjithësi administrimi një institucion, mund ta ketë regjistruar dikush tjetër. Janë raste të ndryshme, por kryesisht ftesa ime është për çdo, përpara se të kryej çdo veprim juridik, përpara se të paguaj çdo para, çdo lekë mundshëm, kjo është e gjitha. Duhet marrë një vërtetim ose një status juridik nga AŠK. Një që ke këtë status juridik, edhe në qoftë se kemi të bëjmë një mashtrim eventual në të ardhmen, të paktën ti e din që kemi një person që të ka, sepse po ra status juridik, ra firma dhe vula shtetit, praktikisht
ka rënë gjithçka. Kështu që nuk besoj që ndodhi. Zoti Pietri, ne jemi drejt fundit të programit për ditën e sotme, por unë duhet të bëj një pyetje. Dhe pyetja ime për ju është, duhet të rikthej pak në kohë, edhe nëse rikujtoni ndonjë siklet në trajtimin dhe çështjen e pronave që ti sa herë riktheh e mban mend dhe thua u zgjidh, sepse mund të kemi pasur një problematik mes dy personazheve, ndoshta familjarëve, ndoshta të atyre të cilët aplikonin për shtëpinë e tyre ose pronën e tyre. Ka ndonjë shenjë që të ka ngelur në memorë? Kemi pasur shumë raste dhe ajo që kërkoheshin shumë herë nga zyrat tona ishte që dy qytetarë në konflikt për të njëjtën pronë kërkonin zgjidhje konflikt nga ty, se të shikonin zyrtar, ky është drejtori, te drejtori sipas disa njerëzve zgjidh çdo gjë të mundshme. Ndërkohë që në ato zyra nuk është drejtori që zgjidh gjërat, kur kemi një konflikt të pastër mbi vendosje. Ky është rasti klasik ku vendoset kufizimi i pasurisë dhe palët orientohen në gjyq. Mirë, shumë njerëz nuk e kuptojnë që ti shkon gjyq për të marrë pronën dhe kërkojnë zgjidhjen drejt për drejt nga ty. Dhe këtu kemi patur siklete, kemi patur se edhe nuk i kuptonin njerëzit këto lloj situatash. Por si reagonin? Duhet sqaruar. Un kam kuptuar që ti e ke ndorë ma zgjidh, po duhet ti ma bën. Pritme se nuk mund ta bësh sepse ka një situatë të tillë që nuk e zgjidh dot unë më. Duhet një vendim gjykate, duhet një konfirmim nga një institucion. Pra ka disa protokolle përpara se të regjistrohet një pronë, që janë të mirë caktuara dhe nuk ka shans asnjë jurist i zyrave ti komentojnë apo ti shpërfillin apo ti neglizhojnë, sepse është drejt për drejt përgjegjësi penale. Mirë, po punë në shumë rrugë qytetari nuk është edhe mirë informuar. Ai kur të shikon ty aty po thotë, ky është drejtori dhe po doin këy me zgjidhje gjitha problemet. Dhe kemi pasur shumë vështirësi që i shpjegonim, shkon në gjykatë, është gjykata që e zgjidh, ky është rasti klasik. Mirë, po kur ti ja shpjegon mirë, merr pak kohë për t'ia sqaruar qytetarit, sa do i pa informuar të jetë qytetari. Besoj që kemi gjetur gjithmonë në finale, jemi lodhur pak, por e kemi gjetur një kuptimin dhe sepse ne i paisim një dokument, ne ku kemi dokument orientohen në gjuhë, pronë është kufizuar. Pra kemi dhënë, pra jemi treguar, dhe me thënë, shumë dashamirës edhe për t'i bindur, që është për te punës punojse, dhe se nuk është për t'i bindur. Një problem që mund të jetë tipik familjar për çështjen e pronave, të cilat janë të shumtë në numër dhe shpesh herë është për të ardhur keq, sepse kemi parë edhe që kanë përfunduar duke lënduar njëri tjetrin përse përket pronës së tyre. Faktikisht është bërë një statistikë dhe viktimat e prodhuar nga konflikti pronësisë është disa mijëra. Dhe kjo është një shifër e lartë dhe është për të ardhur keq, por janë fakte. Por në çdo rast zyrat e shtetit tash e kës duhet nuk duhet bëhen palë, jo, por duhet të veprojnë sa më drejt, sa më shpejt në mënyrë që të mos të jetë palë konfliktit. Pse duhet ose çfarë duhet qytetarët të dinë? Kemi zyra konsulence për çështjen e trajtimeve të pronave. Po. Pse qytetari duhet të jetë patjetër kontakt me këto zyra, zoti Pietri? Po sepse thash, kemi shumë raste që qytetari nuk e di se ai në jetën e tij bën një punë tjetër komplet. Është gazetar, është doktor, është shofer, është kamarier, është guzhinier diku dhe mund të ketë një pronë për ta zhvilluar. Mund të ketë sa dokumenta të pronësisë, që mund të jenë me një vlerë të jashtëzakonshme këto dokumenta, mirë po ai bën tjetër punë në jetë. Nuk ka kohë fizike për të shku mrapa zyrave të shtetit për të aplikuar, për të marrë përgjigje. Ose ka humbur edhe besimin, ka pas raste që se këto nuk thënë përgjigje dhe nuk aplikonin kurrë. Prandaj janë zyrat e konsulencës, jo vetëm për fushën e trajtimit të prona, por për çdo gjë të mundshme. Është një person që ka punën e tij, siç keni juve profesionin tuaj dhe vjen nga mjesi deri ndar për të bërë gazetarin, dakor? Dhe bëni shumë mirë dhe komplimente me këtë rast. Kështu është edhe konsulenti që është në çdo fushë, nuk është vetëm në trajtim. Pra, është njësoj sikur unë të kem nevojë për të bërë PR-in apo për të bërë nevojë për një marketing apo të kem nevojë si të çoj një mesazh tek publiku, unë kam të vështirë ta bëj këtë punë. Nëse shkoj tek një profesionist, tek një gazetar, tek një e kam të qartë, domethënë ka një plan veprimi konkret. Dhe pyetja ime e fundit për ju. A ishte para fund kjo sekondë? Okej, okay, e fundit fare. E dini pse? Sepse ju flisit dhe ndërkohë un po riprodhoja një pyetje. Ju thatë një shprehje që qytetarët e përdorin shpesh dhe sidomos në institucionet shqiptare tek ta drejtuesit e institucioneve se ti zgjidh, ti je drejtor dhe e zgjidh gjitha. Po tani që ju keni kaluar në zyrën e konsulencës, si të shohin? Ti një mirë dhe ti e zgjidh problemin? Besimi është akoma.
Kjo është shumë rëndësishme. Fakti që ato më falin besim, domethënë më pëlqen shumë, më rrin shumë mirë dhe mundohem maksimalisht të shërbej, të paktën me anën ligjore, kush janë procedurat që duhet bëhen qytetarë. Pastaj mos veprimi, nëse ka mos veprim, del qartë në një hetim, qoftë administrativ sa do të thjesht. Mirë, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e jona. Që më ftove. Faleminderit që sqaruam pak opinionin, sepse kishim kohë pa i trajtuar këto çështje dhe pronave, por megjithatë shpresoj të kesh ardhur me këmbë të mbarë, sepse në shtator ne do të merremi vazhdimisht me çështjen e pronave edhe për t'ju ardhur në ndihmë qytetarëve. Kështu që faleminderit zoti Pietri. Faleminderit ty dhe uroj të kemi qenë sado pak të dobishëm për qytetarët. Shpresojmë. Miqtë e mi të dashur, kemi mbërritur në fund për ditën e sotme, kemi trajtuar çështjen e pronave, një temë të cilën unë e dua shumë, e kam trajtuar për prej shumë vitesh dhe shpresojmë që edhe në vazhdimsi ta vazhdojmë dhe ta trajtojmë në studio. E kush më mirë se ish drejtuesi i drejtorisë përgjithshme të hipotekës, zoti Valdrin Pietri, mund të na sqaronte problematikat e pronave, ekspert i trajtimeve të pronave. Ne do të takohemi sërish fundjavën tjetër, deri atëherë. Bashkë më në pafshim.